Përshëndetje të dashur telespektues të televizionit të Re, po japim lajmet. Lajmet si zakonisht do t'i fillojmë me aktualitetet nga rajoni jonë. Sot njësia antizjarë në Dibër shënon ditën e zjarfikësve. Në këtë njësi, thonë se bashkëpunimi me komunën e Dibërës është në nivelin e duhur. Në ditën e zjarfikësve në komunën e Dibërës, njësia antizjarë informoi se në vitin 2019, deri në këto momente ka intervenuar në 66 raste. Bëhet fjalë për numër të zjarëve në hapësira dhe numër të zjarëve në të mbillura. Komisari njësisë antizjarë Gjeta Miftaroski tha se edhe përkundrej që kjo njësi antizjarë realizon aktivitete në komunat Dibër, Qendëzhup dhe Mavrov, Rostush, sërish bashkëpunimi me komunën e Dibërës është në nivelin e duhur. Si pas i nga 66 zjarë, 25 janë hapësira kurse të tjerët në objekte. Numri intervenimeve teknike është 3. Realizojmë dhe aktivitetet të shumta në të tre komunat, por nuk jemi të kënaqur nga përkrahja që kemi nga komunat Qendëzhup dhe Mavrov, Rostush. Aktivitetet tona, thot Miftaroski, ka një përkrahje të fuqishme nga komuna e Dibërës. Në ditën e njësisë antizjarë në këtë njësi, na informuan se në aspektin kadrovik, njësia është e kompletuar, kurse sa i takon autoparku të njësisë tani, për tani ajo kënaq. Komuna Mavrov-Rostush ka përfituar një projekt i cili ka të bëjë me trajtimin e ujërave atmosferik. Komuna Mavrov-Rostush përfiton edhe një projekt në lidhje me infrastrukturën. Bëj fjalë për projektin për trajtimin e ujërave atmosferik në rajonin e komunës, më saktë në Mavrov. Kryetari i komunës Mavrov-Rostush, Medat Kurtoski, ka nënshkruar kontratën për ndarjen e mjeteve financiare me përfaqësues të Ministrisë të Ambientit Jetësor në qeverinë e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Komuna aplikoi për projektin nga me çka përfitoi dhe mjete financiare me lartësi prej 400.000 denar. Realizimi i projektit do të jetë shumë shpejt. Në komunën Qendëzhup për herë të parë në historinë e saj ka sallë sportive. Me rastin e ditës së komunës 19 maj, u lëshua në përdorim salla sportive në fjalë. Komuna Qendëzhup fitoi sallën e parë sportive. Kjo komunë rurale në ditën e komunës 19 maj e dha në përdorim sallën sportive. Kryetari i komunës Arjan Ibrahim tha se përdorimi i sallës sportive, e cila është ndërtuar me mjete vetanake, do të shfrytëzohet si nga shkolla Kemal Atatürk, po ashtu edhe nga gjimnazia Ata, si dhe nga të gjithë të rinjtë të kësaj komune. Bëhet fjalë për sallën sportive e cila i përmbush të gjithë kriteret edhe në mbajtjen e të gjithë garave sportive. Banorët e kësaj komune përshëndesin hapjen e sallës sportive dhe vlerësojnë se bëhet fjalë për projekt me domethënie i cili do të pasurojë jetën sportive të të rinjve. Më shumë se një dekadë, nxënësit nga 9-vjeçarja dhe nxënësit e gjimnazit aktivitetet sportive i realizojnë hapësira të hapura pa marrë parasysh se a bëhet fjalë për verë apo dimër. Në organizim të pushtetit vendor dje në Dibër u mbajt aksion ekologjik në vendbanimin Venec. Komuna e Dibërës në bashkëpunim me banorët e lagjes Venec organizua një aksion një ditor ekologjik për pastrimin e mini deponive si dhe parkun e kësaj lagje. Në aksion, mori pjesë edhe kryetari i Dibërës dr. Hekuran Duka si dhe të punësuarit në pushtetit vendor. Aksioni si pas organizatorëve kishte për qëllim që të japin shembul për pasërtin e deponisë të egra të cilat vendosin ambientin jetësor. Një heri qëllimi këti aktiviteti është edhe ngritje vetëdijes të banorëve për mirë mbajtjen e ambientit jetësor. Aksioni si pas organizatorëve ishte efektiv, për ndryshe, aksion të ngjajshëm pritet që të realizojnë edhe në periudhën e ardhshme. Në pastrimin e shumë deponive të egra, është paralajmëruar edhe angazhimi plotësues i të punësuarve të ndërmarrjes standard. Kryetari i komunës, dr. Hekuran Duka, fton angazhimin më të madh të popullatës për mirëmbajtjen e ambientit jetësor. Një grup i njohur i aktivistëve humanitar i mërgjimtarëve Dibran që jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, deri tani kanë dhënë kontribut të madh në sigurimin e të pastrehëve dhe hallexhimeve të Dibrës. Ky grup humanitar, edhe gjatë këtij muaji të bekuar të Ramazanit, vazhdon me këto aktivitete. Mërgjimtarët Dibran në Shtetet e Bashkuara të Amerikës japin shembullin me aktivitetet humanitare të tyre. Grupi mërgjimtarëve humanitar nga Dibra që jetojnë në Amerikë, deri tani mundësuan sigurimin e kulmin mbi kokë të disa familjeve të cilët ishin të pastrehë.
Bëhet fjalë për familje të cilët kanë probleme të mëdha sociale dhe që nuk janë në gjendje të kenë shtëpi të tyre. Periudhën e kaluar, ky grup siguroi shtëpi për shumë familje, ndërsa momentalisht është ndërmarrë një aksion gjatë muajit Ramazanit për zgjedhjen e kulmit mbi kokë edhe të dy familjeve. Në këtë grup humanitar janë përfshirë edhe dy persona mërgimtar nga Dibra që jetojnë në Europë. Koordinatorët e Dibrës në këto aktivitete, Skënder Kërçishta dhe Artan Duka, thanë se besojnë në zgjidhjen e problemit të këtyre dy familjeve. Në gjiron e 26 të ligës së ditë futbolistike, perëndim ekipi i Korabit luajti me ekipin e Gostivarit dhe ndeshja doli baras. Në kuadër të gjiros së 26, e cila është gjiroja e parafundit e ligës së ditë futbolistike, klubi i Korabit luajti në Gostivar me ekipin e Gostivarit me rezultat 1-1. Golin e Korabit e shënoi Edin Meshsovski. Udhëheqësia e Korabit vlerëson si pika e fituar është shumë domethënëse për qëndrimin e ligës së dytë perëndim në ligën e Korabit. Në gjiron e fundit Korabi si Nikoqire do ta pritet ekipin e Skopjes. Në gjiron e fundit Korabi duhet të sigurojë fitore që do të qëndrojë në ligë. Përndryshe, Korabi është në vendin e 7 me 33 pikë, ndërsa konkurrenti i tij Teksi ka 32 pikë. Këto ishin aktualitetet nga rajoni jonë. Lajmet do t'i vazhdojmë me aktualitetet nga vendi jonë. Përfaqësuesja e vendit tonë në Eurovision kishte një prezantim historik. Këtë e vlerësojnë ekipet profesionale dhe shtypi i vendit, por edhe jashtëm. Në Tel Aviv është shpallur edhe fituesi edicionit të së vjetrëm të Festivalit Evropian të Muzikës Eurovision 2019 dhe është Holanda me këngën Arkade të interpretuar nga Duncan Laurence, e cila arriti të marrë 492 pikë, transmeton Portalp. Duhet të theksojmë se Maqedonia e Veriut ka përjetuar përfaqësimin dinjitos të historisë dhe gjatë rrugëtimit të saj në Eurovision, pasi që me këngën Tamara Todevska me pikët e jurisë gjatë gjithë kohës ka kryesuar listën e pjesëmarrësve. Megjithatë, janë votat e publikut ato që vendosin të cilët bënë që prot i Tamaras të rangohet në 8 duke i siguruar 295 pikë, transmeton Portalp. Jolinda Maliqi, e cila e përfaqësoi Shqipërinë, pati një sukses mesatar me që u klasifikua në finale. Delegacionet e Maqedonisë së Veriut dhe Greqisë në atmosferë konstruktive dhe kolegjiale kanë kryer revizion të detajuar dhe gjithëpërfshirës në planet të mësimore të historisë, libra dhe materiale të mututjeshme mësimore që përdore në dy vende, transmeton portal.mk. Kjo theksua në deklaratën e përbashkët nga mbledhja e 4 të Komisionit të Përbashkët Interdisciplinor të ekspertëve për çështje historike, arkeologjike dhe arsimore mes Maqedonisë së Veriut dhe Greqisë së mbajtur në Okër. Në deklaratën të përbashkët theksuan se materiali i lartë përmendur duhet që në periudhën më të shkurtë të afatit kohor të lirohen nga referenca irredentike dhe vizionare, njofton Ministri e Punëve të Jashtme. Si pjesë e fushatës Bashkimi Evropian për ty, autobusi Bashkimit Evropian me përfaqësues të delegacionit të Bashkimit Evropian, ambasador të disa shteteve anëtare të Bashkimit Evropian, studentë dhe përfaqësues të mediave do të vizitojnë 8 qytete në mbar vendin në periudhën 20 deri në 31 maj 2019. Qëllimi i autobusit udhëtues të Bashkimit Evropian, organizuar nga delegacioni i Bashkimit Evropian, është të themeloj komunikim të drejtpërdrejt me të gjithë qytetarët dhe të dëgjoj shpresat dhe shqetësimet e tyre mbi Bashkimin Evropian dhe Artëmarinë Evropiane të Maqedonisë së Veriut. Në Dibër do të jetë më 29 maj në orën 11. Shikuesë respektuar, kjo që e tëra që kishim përgatitur për këtë edicion informativ, ju falimderoj për vëmendje, ju uroj shiqim të këndshëm, bashkë miru pafshim.